인싸고 있어. 필월? 레드 메리트. 마루 미시? 마루 와 파타테? 나잖아 베티? 베티 니 다슈리 에스에 메스 림비쉬 데 와이티쉬 포요 메 차 아투아 베티 랭구 Mirë mbrëma, mirë se na erdhët. Mirë se mbrëmë. Shiko, jemi tre veta, kështu që na falet mos jemi të tre në një mendje. Po gjithmonë o Anisa kështu, po, gjithmonë ky muhabet. Po, okej, okay, për herën tjetër do e printojmë edhe do e vëmë aty. Çfarë do themi? Me radh. Ç'kemi? Po si jeni? Po si keni qenë? Po si keni shtëpia? Na kthej përgjigje. Në numrin ton të telefonit. Në numrin ton të telefonit. Duhet ta gjejmë një numër telefoni tash që. Po pse ta japim, kështu që thjesht ku diun të na kontaktojnë për një dorë muhabet? Po pse jo? Ta kemi dhe ne një numër të gjitha programet e kanë një numër telefoni, ne nuk e kemi. Kjo më që na çmeni kjo. Ta kemi dhe ne. Po, domosdo. Pse ne ndryshe? Nice, do e kur ta kemi do jetë surprizë, akoma jo. Akoma. Ai ku dhe një javë nga viti, zërs erdhi viti i ri. Po. Nice. Iku herë. Janara, nice është janar. Janar ska gjë. Dhe të rikujtoj që janari zgjat 3 muaj. Po, është gjithmonë, është çdo vit. Vërtet. Në gjithë vitin që kaloi, që kaluam. Vitin që kaluam Marsi na zgjati më shumë, të them të drejtën. Po Marsi. Marsi ishte i fuqishëm. Shpresojmë të mos kemi më Marse. Marse në retrograd. Ta lidhje me horoskopin. Okej. Okej, jemi që jemi, le të fillojmë. Me rubrikën më të bukur në planet. Që me okay. Si presim. Anisa njërë vdes për këtë rubrikën baro. E kam fitzim fare. Ngule. Hajde Anisa, që në ke. Hajde. Molo qepsur për sot. Pare ca gjyra, kotëm nuk ishte në i lajmë kush e dikë. Po pra, s'kishim në i të ngullur këtë javë. Për të punën që u ka pajo infermierja duke martë lek për një ras Covid-i në të senatorin. What, shne? Shumë gjëtë që diqme. Po na si ka mundsi ministrit që tha fajin e keni vetë, ta mos jepni rishpet pa verifikum fillim. Bëni verifikim, hyni te Ilbenia edhe bëni. Çfarë duhet, çfarë verifikimi duhet të bëjmë, se di me një kod atje, nëse i bëni një foto personit që do jepni rishpetin, po, edhe aplodoni te Ilbenia, po, edhe deri aty është personi i aprovuar për t'i dhënë rishpet. Fiks. Edhe atëherë vazhdoni. Po për shembull, po në rastet kur vërtetore. Po në rastet për shembull kur s'ke ose po të mbaron oksigjeni për shembull. Po mirë, jepja, domethënë e ke marr përsipër rrezikun. Ideja është që unë s'mbaj përgjegjësit. Ai verifikojeni vetë, ta duhet dhënë rishfet apo jo, domethënë. Po aty te Albania jep për shembull se sa është rishfeti për secilin apo varet nga përcakton, varet nga rëndësia. Varet nga momenti. Varet për shembull sa gafër vdekjes. Ashtu, sa duke u shtrirë në dyshe meja. Ja, e fort është sa marrë për vdekjes tjesh, nuk dush se të lënë rehat. Mos, jo, rritet shmimi. Rritet shmimi, pra. Edhe nese. Se sa më halet gjitë tjesh, është më shumë të bjen në kokë. Po, mos na kujto halet, tani se kemi emision humori. Sa harruam, harruam. Humor, ka thëmë Banka Botërore që për shkak të tërmetit dhe të Covidit, Shqipëria, ekonomia e Shqipërisë do shkoj 8 vite pas. Ua! 8, do të thënë tani shkoj. Jo, po kjo nuk kupton që pas ka qenë kaq vite para, do të thënë. Imagjino. Super. Wow. Po mirë, mirë, pas kemi qenë 8 vite. Jo, ne ndjehem si që në popullin si ndjen ne të jenë mirë ata atje lart, pa ne mirë jemi neve. Ua. Le të flasë djali me. Ha, folti. Tani gjithsej, do të thënë ne jemi 38 vite. Nuk i bie 138. 138 që në kohën e po, patjetër, patjetër. Gjithsej, do të thënë do shkojmë diku te gjithsej të kemi shkuar në mesjet. Para pavarësis. Para së të shpallë Shqipëria. Gullja tjetër është një variant i ri i Covidit në Brazil. Dhe në Covidi sa ti është. Je ka bërë për Covidi si telefonat që dalin shumë shpallë versioni i variant i ri. Dhe e ndjerë këtë tjetër një ashtë loja. Me gjithë se, thonë nuk e dim akoma, nëse është një variant që mund të mos, në këtë ras mund të mos funksionoj vaksina.
platformë. Oh. Ja, kot mua hapin panik. O, kjo është variant që vjen kështu, të kërkë, të kërkë, të kërkë. Samba! Hoppa! E kërcenin ata që kështë e zënë, po ishte ndryshe. Kërcenin nga Belajat. Ngulja tjetër, Monika Kryemadhja ka ngulur Edi Ramës, ka thënë që në 20 jo, çfarë? Çka ka thënë? Çka ka thënë? Në 25 prill do e thyem në mes rrugës. Wow. Do unë do doja shumë të kisha vetë besimin e Monikës. Jo. Pa parë. Ajo mirë do bënte. Po ta bënte, po. Sashu, Sashu. Do mirë bëre ti tha. Jo, po ti mirë ke tha po. Aha. E pastaj na e ka ngulur moti, shumë nga fillimi i javës njerëz ishte tmerr ftoht. Po pra, e. Ta e çik më ndryshe, po pra ftolla. Ftolla. Ftolla, ti më ke shpia. Do të thënë, takoj njerëzit atë. E kupton. Po pra, e kupton kur është shumë ftoht, kur thot tani sa ftolla. Se mund të jetë pak ftoht dhe tani sa thot thjesht është pak ftoht. Kur është shumë ftoht tani sa ftolla. Ftolla. Hajde, mbyllim. Po po çajmi ne, po çajmi ne këtu ndërkohë ç'mund të themi domethënë për njerëzit në zonat rurale që ju ka shkuar të ora derën fyt. Po falni. Po ne spam gjak. Ne spam gjak. Kemi emision humor jo burta shile këto. Kur nuk e shikon, nuk zëre se s'ka ndodhur. Larg syve, larg zëmbra. Hajde e përfundojmë rubrikën ngule, nuk e di pse e nisim kaq trisht këtë emisionin ton, po gjithsesi. Do ndryshojmë. Do bëjmë një mbledhje këtë javë. Ne përfundojmë rubrikën ngule me një përqafim. Hajde, ju s'e shikoni po. Alo? Kushtjeni dhe nga flisni. Tali kemi mëritur të pesa jume e emisionit. Dema, Aleksi vjen këtu vetëm për këtë rubrik. Vetëm për këtë rubrik. Do me thënë, sikur të pakuesha vetëm për këtë rubrik. Ajo është ndra jetës time, me thënë drejten. O plak. Që ti është të bëj rubrikën ton kushtjeni dhe nga flisni. Dhe pastaj të them të dashur dëgjues nga unë Aleksi Mrupashin. Po ju lëmë me keshat e mia në dorë të mirë. Kaq. E diskutojmë këtë. E diskutojmë. Në mbledhjen që do të bëjmë. Dhe si gjithmonë, po shumë është se nuk e këtu ti. Dhe si gjithmonë bie një telefon. Dhe alo, kush jeni dhe nga flisni? Alo. Alo. Jam lo. A të lutem vazhdoj deri në fund se na patakse. Ç'a do thuash? Ja Lolaqis. Lolaqis. Po. Nga po na telefonon? Nga Devolli. Nga Devolli po. Po. Po ç'ma bën këtë theks grek hot mbyllse se jemi theks pekor çore. Ksu vlasim ne. A që ka emigrant. Mirë mbyllë regjia, ju lutem, ka ishna nevojite nga ky Floraqis, Jurorgaqis, qysh e kishte emrin, Loraqis, dhe jemi gati të vazhdojmë me emisionin tjetër. Më pëlqen ky. Kush jeni dhe nga flisni? Se është shumë konciz, është shumë i shkurtër. Kaq mjafton, s'na duhet gjë tjetër. Ecim. Përputhen. Edhe ne erdhëm, erdhëm, u kënaqëm. Sa emision kemi bërë? Kemi ardhur tani për të folur për ato që me zi presim ne të flasim. Që të gjithë flasim për ato, vetëm se ne e di pse duhet të flasim dhe ne vetëm neve se çuduam. Po dhe ne si të tërë. Ne si të tërë, bre si të tërë. Është përhapur tani si ne do sigurisht. Ne do flasim për puthen. Unë kisha një 2-3 javë që thashu sikur se ndiqja mirë kështu detoksifikimi, çaj detoksikimi. Nuk po e përballoja dot kështu javë për javë dhe bëra një 2-3 javë pushim. Edhe Aleksi me Anisën duke qenë se janë shumë të mirë më ndihmuan. S'ka gjë. E pan ata në vendin tim, por këtë javë kam parë unë për puthe. Nami, si. Të kthejmë për mës. Dhe tani që ndodhi, do thani jo. U zunë moj motër. U zunë u hengrën aty me njeri teatrin. Dhe ska, nuk ekziston mundësia që të ketë qenë skenar. Ja. Unë zefën shumë gjakrat. Tani ideja që ju që se keni parë, se kështu e bëjmë ne, bëjmë e radhë. Më thë njëre shef Anisa, njëre shef Aleksi, njëre shef unë që t'japim kohë mëndjes tonë për të qetësuar, për të marë frymë. Po. Atëre, që t'ja u tregoj edhe juve. Ishin dy meshkuj, dy çuna. Këta çuna tani, një nga vajzat që sapo ka ardhur në emision, që ta nis nga fillimi, domethënë. Njëra nga vajzat nga fillimi fare se na. Jo. Ishte një ditë e bukur majë. Njerëzit nuk ekzistojnë. Ashtu. Ah, të lumtë. Dinosaurët sapo ishin zhdukur nga toka. Jo, sapo ishin zgjuar nga gjumi. Por nice, që të rikthehemi. Tek emisioni përputhen. Aty sa po kishte hyrë një vajzë, kishte 2-3 javë në mos gabojmë, dhe
Një ditë vendosi dhe tha, un kam nevojë sa për kohë që të shkëputem nga ky emision. Mm-hmm. Kishte folur dhe me produksionin dhe kishte thënë që dua të ikë. Ftova. Ftova. Dua të ikë, nuk ndiej rehat vajza. Kur pum, një nga këto çunat doli dhe tha, "Më mirë tha edhe un tha jam miri tha." Ti tha, "Pse s'e ke marr parasysh tha që ç'a do ndodhte këtu tha." Dhe kjo është shkreta. Domethën, nuk e lejoj as që kjo të shprehte atë çfarë ndjente dhe të sillej ashtu siç ndjehej. Kështu që kjo replikë që bëri ky djali, që nuk jam mbaj mend emrin për momentin. Eri, më duket se ishte. Tagzoj të ketë jetë. Kjo replikë që bëri Eri ndezi gjakrat me djalin tjetër, me Fationin, dhe u zun aty, filluan ato pip. Fjalët e pista që po përdornin teksa po zjeshin. Dhe të dy u pezulluan nga emisioni. Ishin gati për të rrahur, se filluan u fryn. U hapën pak kështu. Ata i mbanin këta të tjerë. Ta çojnë vetëm kur e dinë që do i mbajnë. Pa. Se kur e shef që s'po i mbajnë njerëzit, janë akoma ulur të uzi nga karriga. Le ta zgjidhim kështu me dialog. Se jemi çunat mirë. Po, do me thënë, jam pezulluar se njëri nga këta këj më i famshmi për këtyre dhe Fationi, si e ka? Po. Kishte bërë një postim që u largova vetë, do me thënë, kishte marrë vendim të largohi nga emisioni. Ti këtë fare? Po, sepse nuk a i është qunë shumë i pastër, këshu vetë dhe nuk i përbalon. Nuk i përbalon dot të intrigat e këto gjërat që luhen aty brenda, dhe ka gjëra tha që i dim gjithë, u zbet dot sikur si di me ide. Tani për ti shakas, ta mendosh mirë, Fationi është një nga, po, çuditërisht po e marrim pak seriozisht. Fationi është një nga personazhet më të vjetra tek përputhen dhe ka goxha ndjekës, goxha fansa, dhe është një nga personazhet që e mban në këmbat. Ua, është një kolon e fort. Që po ta hedhin një koqirja e emisionit. Po ta hedhin poshtë Fationin, i vjeni nuku. Unë besoj që do e lusin këta aman najt. Hajde, aman të keqen. Jo, realisht, do më thënë Fationi ka qenë një shtyllë kryesor ati emisionit. Po, nama që bëm polemika, besoj. Tani pyetja është, ne shohim që gjatë gjithë kohës aty ka rotacion të... Rotacion do e të thoja. Pra ka rotacion të pjesë marsve. Po, është vërtet. Mos pa pep një çetim më ndej. Po ka disa për shembull fansa që janë të fiksuar me ndonjë nga pjesëmarrësit, edhe kam përshtypjen që mund edhe disa fansa të largohen etj. Po, dhe një lajm tjetër, unë nuk e di, a e dini ju, unë nuk e di që Ana Njishi kishte ikur. Ana vetëm Ana Dyshi. Po tani ka Ana Librezën. Po mendoj. Ka Ana Dyshi si e quajmë tash që ka ikur Ana Njishi. Ani thonë, duket se i thon thjesht Ana. Ma e fshi nga kujtesa atë të parën, sa shpejt harrohet njeriu. Pra, domethënë ka qenë, do ketë qenë kështu internship ajo, kur ka qenë 3 muaj prov. Po un kam ndjekur një pjesë, nuk është se nuk e kam ndjekur fare, se jam aq un. Edhe më quajnë Genci. Edhe aty ka ardhur një djalë i ri nga Kosova, domethënë ai jeton midis Kosovës. Përshëndesim ato që na ndjekin nga Kosova. Po, përshëndesim dhe ata që na ndjekin nga New York, ose djalë jeton dhe gjysë New York ai. Po, me di diçka. Edhe dy gjëra më bën përshtypje, dhe do i plas këtu. Jepi. Domethënë djali kishte dhënë tre arsye pse kishte ardhur në përputhen. E para ishte sepse bëhej në Shqipëri si emision dhe ai e do shumë Shqipërinë. Po, patjetër. Jo. Aha, gjitha detar të bashkoni. Ja, gollë të detaria. Dyta ishte që të tregon të meshkujve të tjerë se si bëhet, se si trajtohet një femër. Dhe ma erdi këtë pedagogu. Po të qika këtë karë për meshkujt apo për femra. Edhe treta ishte që qite cila nga femra do e bënte për vete. Shumë arsye të forta duke në këto. Nuk e diku më shumë arsye të forta. Më duke do me thënë si kur e ka ngatruar. Se zakonisht kur ishte është e love story ajo që femra qajnë në tresh për të të bërë për vete. Aha, edhe po pastaj. Ky doli me Ana Dyshi që thjesht Ana, po ne le të vazhdojmë ta thrasim Ana Dyshi. Po, sigurisht. Ashtu e ka emrin e tani. Ana Dyshi ka mbiemrin. Ana emri Dyshi. Mbiemrin. Po me numër, jo me shkronjë. Edhe ishin bashkë në kafe ne, ku diun ku ishin nëse. Edhe i thot ky djalë që unë s'jam mbaj mend emrin bot. Andi. I thot nuk e di Andi, okay. Kishte dhe mbiemrin e kishte si emër, se ç'ki nëse. Ditresh.
Edhe i thot, do të përqente të jetoje në pej. Jo. Ishte nga peja kjo, jo, do me thënë. Sa ke po, unë s'kam që në jërë se disi është peja. Po ja mund, thot, i tha kjo. Po, do je mund, thot, dësh me mua, ty tha, do të dua unë. Jo, i tha kjo, këshu, po në New York. Ua, direkt! Jo, jo, zot, unë një dashurit të madhe. New York, New York, unë e kam këshu në pëllën të dorës. Dhe pasaj tjene e batuta, ti mund të vish New York me mua, po zor se del nga shpia. Unë New York, unë tha na. Unë e di tha kush dyqani filani. Ku ble bukën e gjitha të hosin me rrë. Pej tha jas. Se dimi. Është vështirë me të mësohet peja. New York në mëson për brënda ditës. Dhe ne i urojmë Ana Dyshit shëndet edhe një rrugë të mbëtë. Dhe mëndë në kokë. Gjatë për New York. I shkoftë të jetë ambarë. Hajde miru pas. Si familjarë, sa më të shpajtë. Radio Antena. Popull dhe Smek i Smek. Ngjarja zhvillohet në një mbrëmje të qetë në vitin 2019. Gjilda me Arianin do të takonin një falxore. Shiko, më tha Nita që shumë e mirë kjo të gjenë të gjitha një për një. Po që bën kjo, të lexon kafen? Jo, jo, lexon dorën. A, dakord. Dgjo, se që kam një ndjesi që është, nuk e di, është ndjesi e mirë. O, vërtet? He, po ja, 2019 nuk ishte i gjë. Kështu që, se që kam djesin që kjo 2020 do jetë super vit. Të shpresojmë ku di undë. Mirë se erdhët. Çfarë doni të dini për të ardhmen tuaj? Dua të dini se më në fund do të bashkjetojmë atë të dashurin tim. Mi jep dorën. Po shikoj që ti dhe i dashur jot do të jeni në një shtëpi. Ua, sa mirë! Gjithashtu, shikoj që i dashur jot është duke larë një... duke larë një... një pako me patatina. Po i lanë? Po, po, po. Ndërsa ti po i qëndronë largë duke bërtitur hidhe më shumë sapun, hidhe më shumë sapun, dhe këtu mbarë edicioni. Okej, nuk bën shumë sens, por okej. Këto më tregoj dora jote. Po ti djalosh, çfarë do të dish? Unë dua të di nëse do të hap një biznes tjetër, se ky që kam tani nuk është se po ecën mirë. Mi jep dorën? Ja, urdhra. Po. Shikoj që ti do bësh i pasur. Ah, do hap biznes tjetër, do me thënë? Jo, me këtë biznes që ke. Me këtë biznes që kam? Më falë më zonjë, po ne prodhojmë higjenizuar për duar, edhe vetëm ata që janë të fisuar me mikrobet i blejnë. Ti do kesh mira e mira blerës. Dale tani, mira, se nuk do bëjnë dush njerëzit me higjenizuar. Do shesësh aq shumë, sa që do duhet të shtosh prodhimin, dhe... ka që ishte vizioni. Pas i mbaruan parashikimin, miqt paguan falxoren dhe po ktheheshin në shtëpi. Ua, më zhgënjeu shumë kjo. Nita ma ngriti në qiell, po kjo ku diun ishte kot fare. Po pra, më tha mua do bëhem i pasur me higjenizues duarsh. Unë them t'ia fus fare të hap ndonjë klub, të mblidhen mi leti aty, bashk kokolepsen, të pi ndonjë gotë edhe. Kjo ishte historia dramatike e fallxores që nuk e besoi njeri. Historitë të tjera, po aq dramatike, do i ndiqni në seritë e radionovelës Popuj dhe Kysmete. Coronavirus outbreak that started in China and is now spreading throughout the world. Influencer world. Bota e influencerave. Jemi rikthyer këtu në Top Albania Radio tek emisioni Merre me Lëng. Thashë t'ja u kujtonim një herë. Por e vërtetë se themi. Duhet të ndonjëherë që në çaj emisioni jemi, ç'a bëjmë, ç'a kemi qëllim në jetë. Po. Okej. Edhe si është procedura, kush flet, kush nuk duhet plasi këto gjëra. Nëse jeni në emisionin Merre me Lëng nga Nilsa, nga Aleksi dhe unë Anisa, nëse vazhdojmë atëherë. Vazhdojmë. Tani është momenti që Nilsa nuk ndodhet këtu midis nesh, sepse do të vi ajo e para dhe vetmja e ftuarja, e ftuarja e ftohurja, jo e përjetshme. Ftohura.
E ftuara jone përjetëshme që na jap, na jep mend rreth botës së ndikimit dhe influencimit është Myqi Ryfja. Skemi. Mirësi. Ne karikim gjikundi se s'ka mundi. Si jeni, shpresoj që t'jeni mirë, jemi. Të keni kaluar një javë të këndshme. Me gjithë se ka qënë moti pak i ftoht, pak si, si o mendoj që nëse juve jeni të nëzeth nga brëllare, motit mund t'i themi bye bye. Dhe shtja bëj bye bye. Bye bye. Zot e jam shumë haj. Shumë haj. Ashtu, atëre Ryfe. Mirë se u riktheve. Ti teminat e tua dhe make-up-i nuk më ndahen asë edhe një herë. Po pa tjetër, sepse këtu ke një publik të gjerë që të shikon. Shiko, e rëndësishme është të bëhesh i bukur ose e bukur për vete. Okay? Po, ka shumë të drejtë. Kuptoj. Dhe... për vete dhe fakti që kur hyje dalë që këtu më shikon njerëz. Më të qesh bukur. Për vete dhe për dhe ja. Një ndjekës i temi. Pa. Sa ndjekës kemi arritur nga për vare? Tet. Shkreti unë për ty. Çfarë do na prezantosh si është produkti? Atëherë, unë kam ardhur me një produkt super, super, super të kërkuar nga vajzat, por edhe nga djemt. Jo vetëm, por edhe. Po pse duhet ta thuash kështu? Mundosh. Sepse është një produkt që nëse vite më përpara, për shembull, e kërkonin vetëm vajza, sot ka filluar që ta kërkojnë edhe djemt. Është një produkt që të gjithë thonë, të gojët e liga thonë që jo po nuk duhet përdorur, janë depokti, por un jam sonte këtu për të thyer të gjitha tabut. Për të treguar që nëse kur unë e shes diçka, do më thënë që produkti është shumë i mirë. Bën, pa, se bëm diskutim fare, ndaj të kemi marrë këtu kontratë të përjetëshme. Pa, tjetër. Atyre, produkti që bëhe fjalë janë disa pilula. Pilula? Pilula dobësimi. Oh. Edhe jë? Këto pilula, përveç se dobësojnë... Kanë shumë funksione, ha? Kanë shumë funksione të tjera. Atyre... si fillim, le të përqendrohemi tek funksioni i saj, që është po, që janë nga dhe vetë nga emri janë pilula dobësimi. Po duhet përmendim patjetër dhe funksionet e tjera, mos kujto se do të na jesh. Po patjetër, shiko, atyre. Si fillim, kushdo që është mbi pesh, mund të përdori këto pilula. Sigurisht, sigurisht. Por edhe persona, për shembull, që janë në një pesh, jo nën, sepse nuk rekomandohet nga doktori. Sa mund vetë vdesë. Ej, Anisa, që këto fjalë? Nuk janë pozitive këto fjalë, Anisa, të lutem. Këto pilula mund të përdoren edhe nga persona që e kanë peshën normale. Po e ndjejnë nga përbrenda që do shkojnë. Por, për shembull, duan ta hanë, nuk i pushon. Nuk i zihet ryli me pak fjalë. Kuptoj, domethënë këto pilula domethënë nuk janë vetëm për njerëzit të shëndosh, por janë edhe për njerëzit domethënë që nuk i zihet ryli. Rrezikojnë të bëhen të shëndosh. Që ti mund t'i marrësh domethënë kështu si i quhet si diçka përpara për të menjanuar shëndoshjen. Po. Dhe për shembull, disa persona mund të thonë që këto shkaktojnë probleme për shembull me stomakun. Po. Do një ulqe në... me sistemin tretës, por, ja. Vetëm probleme psikike. Unë shka, unë i kam provuar vetë, duke qënë se jam... Faleminderit, të ngopë. Duke qënë se jam një hamse madhe. Me gjithë se shika, unë gjithmonë përpiqem që të ushqehem mirë, okej? Okay? Unë çdo mëngjes pi çaj... Do më psire kësa shasi... Çaj si pas rastis. Çfarë është këtë çaj si pas rastis? Po për shumë, në një herë është çaj zi, në një herë është çaj matcha. Matcha si, po. Varë, du më thonë, herë pas herë unë ndryshoj, duke që nësë organizmi duhet, nuk duhet të pi vetëm të njëtë një gjë, par pilullat unë i më hajnë gjithmonë. Kam gati 2 muaj që i përdorë, dhe janë... Së stundeshme. Ti është do doja të kishtë e i kamerë që të shqishtë. Gjesti, gjesti. Kam rreth 2 muaj që i
përdor dhe deri tani kam humbur 24 kg. Po sa ishte? Jo, shiko. Un kam qenë gjithmonë në form, por një sekond, ti ke humbur kilet që do fitoje. Bravo Anita. Rezultovnish. Pra do kisha marr 24 kg un, humbet direkt. Po, atëherë, një pilul humbet 2 kg në ditë. Është super super e shëndetshme. Nuk keni nevojë të shkoni në palestër, nuk keni nevojë të dilni për vrap, nuk keni nevojë të hiqni ushqimin. Një sekonda, nëse 2 kg në ditë i bie që e pi pilulën edhe ku ti un, të kputet një këmbë. Atëherë zemra, nëse ti beson në produkt. O bo bo. Atëherë ai bën për ty, nëse ti nuk beson, sepse ka shumë njerëz për shkak. Po, do pos besohet mos hajde thon. Po fix, do të thon, nëse një person e blen këtë produkt dhe nuk e beson kur e pi, atëherë nuk e humbet. Madje shton, po, kshu. Po, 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 është dorë me një. Po, një pyetje. Do më përveç se humbet 2 kg në ditë. Po. Do më thën kur e merr pilulën, mjafton besoj të thuash edhe zonën ku do t'i humbësh kilogramët e. Po, po. Po, shiko, janë për shembull produkti është i tillë që siç është duhani për shembull që thotë shkakton këtë gjë ose shkakton këtë gjithë që ta blesh kutin me zonën ku ti do që ti humbësh kilet, më kupton? Që ka specifikuar. Pa, shpëtoj njerëzimi, po se pas ka ditur. Atëherë unë sugjeroj të gjithë ndjekësve të mi, natyra të një, të më ndjekin më akoma dhe më shumë. Pa, bëhen 10 faktën. E dyta e dyta të marrin këtë produkt, oh, sepse unë e kam provuar vetë. Nuk kam e vërtet 2 muaj, kam pak më pak, po marr lekun për këtë. Ne edhe e kam provuar vetë. Okay, sa mirë që kishim mbyllur këtë. Domethënë ishte shumë interesante kjo që e përshpëriti që mos e dëgjonte njëri dhe e përshpëriti fiks te mikrofoni. Nuk apo thoja që unë i kam provuar vetë dhe janë super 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 të mirë. Super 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 të mirë. Po shikoj se ne tallemi me çështjen e Instagramit, po ndiqeni Ryfen, ka një llogari të vërtet Instagrami në Instagram. Çfarë si është? Viz poshtë, rrythe, viz poshtë. Në sa shumë viza poshtë, do me thënë. Edhe vizat kanë marrë nga këto kokrat edhe kanë rënë poshtë. Kanë rënë. Rrythe, shumë faleminderit. Shumë faleminderit edhe juve. Unë i ftoj të gjithë. O, ta shi që po e shikoj, Instagrami im ka shkuar në 18 followers. Po, një sekund, ani të paktën dhe një funksion tjetër, me gjithë e kanë shumë funksione, do na e thuash. Edhe një funksion tjetër të... Atëra, unë përgjithsisht dua që të gjithë ndjekësit e mi ta zbulojnë vetë, do me thënë. Por një nga funksionet është që nëse nuk keni pasur ndonjëherë probleme me stomakun... Tani po keni! Tani, kjo, shko, është e mirë, sepse kjo pilul, do ju bë juve që duke pasur probleme të shkoni të bëni një check-up komplet të trupi, se kur s'ke probleme, s'ke pse bën, kjo të nxit. Dhe jo vetëm kaq, po kam përshtypjen që me këto problemet e stomaku, do socializoni me njerëz të rinj që thjesht e ke parasysh koincidenca, do të shoj që këta njerëz të rinj do jenë doktor. Do keni njohje të reja. Do keni njohje të reja. Parashikimi yjeve. Okej, shumë faleminderit edhe ty. Pastaj faleminderit, shumë faleminderit. Unë ju puth, më duhet tiki tani se kam një biznes tjetër me cilin duhet të flas. Ciao. Ciao. Në kort atëre. Merë me Young Show. Jemi me Google Search, ose si që unë i them ndryshe, Google Search. Në Google Search, ne, unë, Anisa dhe Aleksi, do të shohim se çfarë kemi googluar ne gjatë kësa jave, cilat janë më specrat. Gjerat më me specra që ne kemi googluar gjatë kësa jave, për të treguar se sa të çuditshëm jemi. Le ta themi që nuk është se shtiremi, domethënë janë realisht. Jo, janë me vërtet të vërteta. Jemi vërtet. Atëherë un kam kërkuar çfarë domethënë field wench, kuptimi i field wench, që në shqip përkthehej punëtor ose punëtore me konotacion sklave pak a shumë, e një fushë.
në fushë bujqësore. Do thonë ju sepse kam kërkuar unë këtë. Kam kërkuar sepse po shikoja një video në internet që kishte bërë një kolazh me të gjitha momentet nga filma apo nga filmat animuar që kishin përdorur fjalën Shqipëri ose Albania në filmat e tyre. Dhe një ndër tyre ishte seriali është shumë i njohur në Netflix me djalin, nuk po ja themi emrin se s'keni që doni. Kemi paguar për këtë. Nuk kemi paguar për këtë gjë. Por ishte përmendur dhe thoshte pra ky djalli që në të vërtetë okay. është Lucifer quhet tash. Okay. Luci, Luci. Tani mi jepni ato lekët. Atëherë Luciferi me vajzën kishin kaluar një mbrëmje të gjatë dhe kjo vajza thot në fund që un po iki tani, edhe miru pafshim dhe ky qi thot që ok, i thot me inat, në inat e sipër. Po ikën. Ok, i ki thot, po ke gërhitur mbrëm, like an Albanian field wench. Oj! Dhe thash, prim, oh, e pati me të mirë, thash të, po e pati me të gjithë, sepse nuk e dhja se qa, e dhja që ishte field, po nuk e dhja që ishte wench, edhe e kërkova. Pra, në për filma të huaj, na kanë sharë, le të themi. Që vajza ka gërhitur si një punëtore fushë. Për mendimin tim, si punëtorët që punojnë në fushën bujqësore janë punëtorët më të mirë dhe më të zellshëm në jo vetëm në Shqipëri, po gjithandej, sepse janë njerëzit më punëtor që un kam njohur apo që un di që se zgjohen në mëngjes, kanë punojnë fort. Kështu që përveç se na kanë sharë në shqiptarëve, kanë sharë edhe punëtorët e fushave bujqësore që ne i duam shumë. Ja zëk. Mos e hangshi. Ja zëk, e përfaqje të zez. Kurse kërkimi im i kësaj radhe ka qenë Tandi Iman. Tash ti ta shpjegoj pak kush është kjo Tandi Iman. Ha, kush është? Tandi Iman që thoni juve është një drag queen dhe ekziston në YouTube një video tek e cila kjo Tandi Iman po performon atë këngën I need a hero. Dhe përpara se të filloj kënga, të gjithë po kërkojnë Tandin, më po kush Tandi se nuk është në skenë, skena është bosh, do me thënë. Tandi ishte një pemë. Dhe që thoni, jo, dhe që thoni juve, Tandi lëshohet nga tavani, për poshtë në skenë, në një sparkat. Dhe, do me thënë, është sigurisht edhe umur. Po është mirë tani? Jo, e kaloi e të ndrydhjen? Në fakt tani ka vdekur, po jo nga sparkata. Ah, okej, mirë. Na trebë. U prekt në faqe. Dhe, është në të vërtet një video shumë interesante, dhe sidomos ajo pjesa e parë, mënyra se si kjo performuese, do me thënë, vendosë që të zbres në skenë është ikonike. Dhe unë kur e kam parë, jam kënaqur shumë duke parë performancën e saj dhe ai moment i parë me të vërtetë të lëmëgoj. Po sa vjeç ishte kur e bëri këtë? Tash nuk e di unë, s'do di të tëra. Unë doja të thjesht. Po, domethën si dukej tipit sigurisht e 20 vjeç apo sigurisht 20? Ai është një drag queen, ai shumë llaç që ka në fytyrë, edhe sikur të jetë 80 do duket, ku di unë, merre. Ah, se doja të thoja që unë jam 25 vjeç edhe mua më dhëm kërbishtja kur ulem. Që lidh atë bën. Që lidh atletë për të vazhduar, Google search i im që ka çiklidhje me këtë që thani, sa është si të tonifikohemi duke ndenjur ulur. O të lutem ma trego. E fshë më qeshi Google në surat. Zë bën moj tha. Zua moj tha. Zbat. Kurse Google search i mi radhës ka të bëj me sigurisht unë çdo gjë që googloj përgjithsisht ndodh pasi kam parë një video dhe kur nuk kuptoj diçka ose kur shoh një fakt interesant filloj googloj edhe vetë. Si duhet të jetë përgjithë. Dhe pash një video, kjo s'ka lidhje me njohuri të përgjithshme, kjo është budallik, le të them. Kjo është budallik që ti mësojmë. Por pash një video që thoshte nëse googlon një numër, çfarë jo numër çfarë do po orën në celular, po gjithmonë orën kur është 5:30 dhe jo 17:30. Okay. Më thënë, tre shifrore. Çfarë do lloj ore që të jetë, mjafton ta googlosh dhe secila prej këtyre ka një shpjegim. Oklak. Oh, shpjegim si ajo të mendon. Kur është po? Të trahton. 0505, tani, të mendon. Dhe unë, kur e googlova, ishte ora 5:32. Dhe thot, është numri engjëjve. 532 thot, sjell një mesazh nga engjit e tu
Dhe nga ma, ascendent masters, ti Alexi dikto, që janë master atë ascendent? Ascendent të tu? Që kanë bërë master. Që janë po... Që thonë të inkurajojnë, thotë dhe të suportojnë për gjatë jetës sot dhe duke u kujdesur për ty, duke heshur më njanë çdo fear, kështu frik. Pra, unë kam ca ingji me sa duket në 5.32, pas kam pas ca ingji që më vinin vërda. Edhe ti njërove, si më zore asin. Kështu që shikojen i për shumbull, kërkojen i në që se ora tani mund të jetë XY, është X. Pak rëndësi ka, do më thonë, në çfarë do lloj momenti që ta kontrolloni, ky numër ka një rëndësi dhe ka një shpjegim. Okay. Fiksohuni tani, 1, 2, 3, bam! Hajt! Nice, kurse kërkimi im është pak më i thjeshtë dhe pak më i dëshpëruar, kërkimi im i dytë, dhe është thjeshtë si të stakoj mendjen. Sepse... Kur t'ja dalësh na e sepse le të themi që kohët e fundit mundësisht po mendojmë edhe kur jemi në gjumë. Po, sidomos kur jemi në gjumë. Sidomos kur jemi në gjumë dhe e vetëm ja rrugëzitja do të thënë që Google i më dha është jo nuk po e them se është është too much. Faja Alex Side. Jo, më rrugëzitja do të thënë sepse në momentin që ti googullon diçka në Google, të tipit ku ti un ndjenjë si aromë të djegur. Okay. Na, është gjithmonë me keqja. Po. Google gjithmonë ashtu ta jep. Dhe aty thash që varja, thash, e mbylla Google-in, thash jo, nuk, në qovë se ka, në qovë se ke një problem, më mirë konsulto me i doktor, se Google-in nuk t'i jep kështu rrugëzidhje efikase. Kërkimi imi dytë ka kërkuar që çfarë bëjnë njerëzit e suksesshëm për të qenë të suksesshëm. Tani përveç këtyre budalliqeve jo çojnë herët, jo bla bla bla, do të thënë këta punonin shumë. Wow! Oh, po zoti. Po nga këto librat lexonin këta, nga këto librat sa lexova, mendo që vinojn shumë levar. Asjam un për këto punë, ha. Suksesit prish. Preferoj më keq në një. Preferoj më tepër i pasuksesshëm dhe për tac. Se sa pa ty i pastër. Se sa pa ty i pastër. Ne shtuar këto artikuj të zgjojni herë. Të përpiloni një list me gjërat që do bëni gjatë ditës dhe të bëni check pasi po si unë bëj këto lista dhe se ku përfundojnë pastaj gjë vitin. Po mua për shkakun më ndodh ndonjëherë që mbaj ndonjë shënim në dorë, s'është ka shumë lidhje me listat, po e ke parasysh që do të kujtosh diçka dhe harron ku e vura. Bëj një kryq, jo, thotë bëj një kryq në dorë për çfarë bën. Unë e shoh kryqin dhe zoti për çfarë kam bërë më, kështu që shkreti un për ty. Ja, është e vërtetë. Këto ishin kërkimet tona për këtë javë te Google Search. Javës tjetër mbas se kemi dhe gjëra më interesante, ku diun. Po dhe po spatëm durim. Po spatëm tash kemi se dhe ne tani. Njerëz jemi, lodhemi. Frymor jemi dhe ne. Yep. Shpresoj të jeni kënaqur, do vazhdojmë pas publicitetit me rubrikën e javës që është çaj. Kemi mbërritur tani në një nga rubrikat tona më kaliente dhe të nxehta dhe thashë themexhore, që është çaj i javës. Çaj i nxehtë. Do ta fillojmë me të parin dhe të vetmin Capital T. Tash ti Capital T ka një Capitalun. Po ashtu Capitalun. Capital T ka një hall të madh që me sa duket çdo i ri dhe e re shqiptare e ka dhe ky hall përfshin jo vetëm ata, por edhe familjet e tyre, që është besoj e mora vesh çast. Beçarëku. Aman. Ardhë ko e keqe. E ai momenti kur digjet ajo shamia. Po, aty në momentin që dishe shamia, aty mbarojnë të gjitha problemet. Hallë, mund të ndodhë familja bie rehat. Ndërkohë, duke ju rikthyer Capital T-s, babai Capital T-s ka dalë në qendër sken për të bërë një deklaratë, le të themi, shumë të lezetshme, dhe thotë i kam lënë edhe një vit ashtu. I kam lënë edhe një vit e gjysmë kohë. Po pse e gjysmë? Që dëmthë? Që dëmthën i thotë dëgjoj. Besoj ka qenë 2 vjet, por kur e kam pyetur ka kaluar gjysma. Ashtu. Edhe një vit e gjysmë. Ose jo e mat në moshaj, për shembull, është tash ky djala. Nuk e dim, po shumë ka thënë ai deri në 30 vjeç, ka thënë mund të rish kështu. E di, e di. Pastaj ky do jetë 28. E po gëzuat, gëzuat. Mund të jetë 28. Do me thënë, nuk e di, është një shpjegim jashtëzakonisht shumë shkencor. Gjithsesi, babain
e ka zën halli se djali i tij nuk po martohet. Ta zgjidh Nilsa. Dhe vazhdoi ta ashtu ta zgjidh Nilsa sepse ka një kompani ose ajo tipja që na merr telefon gjithmonë. Që t'ia dim emrin. Që t'ia dim emrin se asaj jo vetë nuk e di. Dhe ka dalë edhe një herë në pah, le të themi, obsesioni i popullit ton dhe i familjarëve ton. Të na martojnë, ju ngelën në derë. Se si po ndihemi tani? Po mirë me ti, po tani ato kanë thënë ti mbajmë deri 18 ditë ti ishim qafe. Nëse tani po i mbajmë ne ata, po, nëse asa përfundon çamopet. Po edhe po kam përshtypjen se kapital ti ka bër 2 lek, se nuk po jeton. I ka heshur më njan tani. Me vërtet çefe. Po çefe ka bër se çun i rjesh, po 2 lek do i ketësh më njan ai. Jo, po domos do. Sepse që babia ka gjetur nusën e mban atje në një bodrum. Edhe jo, edhe i ka thënë do të mbaj, ka thënë edhe për një vit e gjys, pastaj do të liroj. Dasëm. Dasëm, sepse normalisht ne mendoj që struktura e familjes ka një itinerar të caktuar që është e ke parasysh do shkosh, do bësh shkollë, nëse se bën shkollën të martohesh direkt, por që nuk e di pse kjo martesa është le të themi një pikë arritje. Por e lërin i fëmijët edhe njerëzit të martohen e të fejohen kur të duan e në mosdashin kur të mos martohen kur, sepse secili ka jetën e vet. Ka qefet e veta. Bravo, të qoftë. Dhe çdo njeri është i lirë. Fjalë të mençura na bën. Thash bukur, shumë bukur. Na faleminderit. Kisha shkruajt mirë, lexova mirë. Gjithashtu, për sa i përket çajit tjetër, domethënë të javës, kemi vënë re në edhe skuadra jon prej 50. Skuadra. Që edhe vipat shqiptar kanë nisur të bëjnë një procedur, nuk po e quajmë procedur le të themi kirurgjikale, por është një lloj procedure që quhet the glow up. The what? Ma? The glow up. Glow up. Glow up. Glow up. Me as një fjalë të kuptova më rrit. Dhe the glow up, me sa duket, janë një sër procedurash estetike, të cilat bëhen në mënyrë le të themi të ngadalt që kur njerëzit ta shohin rezultatin, të mos ju vi kështu si e papritur, domethënë, nuk kupton? Që të thoj, o po çka ka bër kjo? Që do të thotë që nëse dikush bën buzët, i bën avash avash që mos të vi ditën tjetër në punë dhe buza të jetë ke humbur. Si bën një cep? Pas. E dia Joana e përputhen këtë. O zoti fal. Ashtu, shumë mirë. Gjithashtu, trendi i ri momentalisht është fryrja e mozave dhe definimi definimi i mjekrës, definimi mjekrës me sa duket një nga këto detajet më të konsideruar si më seksi është një mjekër e definuar, domethënë. Po, si unë se kam për shembull. Unë kam, po, definova kështu. E definova. Domethënë ajo pllucka poshtë mjekrës nuk është seksi, nuk është më seksi, sepse njëri ajo që quhet si quhet ajo? Double chin. Double chin. Po mirë, ajo domethënë. Ose në shqip është jo në indi? Në Indi ajo konsiderohet si shenjë bereqeti, kësmeti. Po të ikim të jetojmë andej, bre. Po, valaj. Të mbyllim me sapet andej. A, okej, do me thënë, operacioni që bëjnë në këtë rast është të heqin atë copën tepër. Po. Heqin copën tepër. Ose zgjasin mjekrën. Po si e zgjatën mjekrën me këtë mishin, prisë për prekim ndërkohë mjekrën. Ose, po, ose ekziston edhe teknika tjetër që fusin një si tip filli. Që... Po pra. Që e tërheq për të dhënë domethënë këto tiparet më të definuara. Atëherë neve që të mos e bëjmë kështu domethënë banal muhabetin, nuk po e themi troç se kush i ka bërë domethënë këto ndërhyrje. Po vetëm në vesh. Ai ka ashtu. Ja mos e thuaj. Fix. Por se më tha Nita mua. Po, Nita na i tregon të gjitha. Dhe le ta lëshojmë atëherë si sfidë tek ju, pa hapi njërë këto vipat kush e kush? Dhe shikni se kush i bën këtë, kush e ka bërë këtë. Tani që të tregohemi të drejt, ja futini në ujë, kush rri lart është. Po, e të mërshme dhe të ndesh, si ato metodat për të kapur shtrigat në mesjet. Tani që të tregohemi të drejt, ne nuk jemi kunder këtyre ndërhyrjeve. Nuk jemi kunder për vete. Doni si doni, për kjo vajzë jam bëri 8 me 2. Unë nuk jam. Unë si jam kunder valet. Shiko, të pak të nuk po flasë personalisht, se me sa duket mora për siber, sa njësa në qenë ka kunder. Unë personalisht nuk jam kunder të të bërit të ndryshime që njeriu
kërkon të bëj me trupin e vet, sepse tek e fundit është e drejta e tij, siç është e drejta e tij për të martuar apo për të fejuar kur të doj, është e drejta e tij ose e saj të ndërhyj në trupin e vet kur të dëshiroj dhe si të dëshiroj. Ose vetë tjetër. Por, ajo që unë personalisht nuk jam dakord është për të transformuar në një form të tillë për t'ju përshtatur, saqë nuk njihen më dhe për t'ju përshtatur kërkesave që shoqëria ka dhe standardeve të bukurisë që shoqëria ka. Domethënë për më tepër kur je person publik, duhet të kam përshtypjen që duhet të tregojnë pak më shumë kujdes dhe për faktin se çfarë impakti kanë tek brezi më i ri, tek vajzat më të reja që ndikohen dita ditës nga imazhe të tilla dhe standardi i bukurisë ka ndryshuar jashtë masë viteve të fundit. Por pra ajo që doja të thoja është që duhet mbajtur disa balanca. Tërhiqje mos e kaput me balanca. Balanca duhet mbajtur. Unë si Alex jam pro ndërhyrjeve estetike. Mendoj që njerëzit domethënë të bëjnë domethënë çfarë të duan për të ndjerë komod me veten e tyre, por nga ana tjetër mohimi i këtyre, e ke parasysh kur thonë që jo, ja, nuk është e vërtet këto buzë që po plasin, nuk janë të bëra, po janë të si mi ata mbajnë ato buzë. Janë natyrale, ndërkohë që buzë ndërkohë që ofendohen e rrinjë. Po për më tepër që, domethënë, shqyrë zotit, interneti ekziston dhe fotot kanë ekzistuar edhe në momentin kur i kanë pasur buzët e çfryra. Absolutisht. Kështu që ju lutem shumë, çdo gjë është okay nëse ju e bëni me zemër, thjesht mos na bëni për budallinj. E kripa me karar. Me kripa me karar. Ose ajo shpreha tjetër, mos ma bëj çiçin te këmba dhe të më thuash që po bieshi. Po. Gjen më furn. Por nga i piell këto more Alex. Ne do ta lëm çajin e javës për momentin dhe do rikthehemi javës kaluar do doja. Javës së ardhshme për çajin e radhës dhe do të vazhdojmë me pak spec. 4 3 2 1. Jemi tashmë me klasifikimet, rubrika në të cilën ju mësojmë si të silleni në situata të caktuara se dim që jeni grob, domethënë. Kurse ne marrim pak vesh. Që s'ja thoni. Dhe për këtë javë kemi zgjedhur t'ju tregojmë se çfarë duhet të bëni kur keni, nuk e di a keni parasysh, por shpresoj ta keni parasysh kur ju hypen një zell i madh për të punuar. Po. Dhe kjo është e sikletshme si situatë, ne e dim. Është. Në drejtën. Nuk e ndodhin disa procese. Ja ne për shkak se po punojmë tani sigurisht jemi si vajgjev. Puna nuk të bën mirë, se unë them që s'është shumë. Ah, sikur s'ia vlen. Ose s'duhet tepruar të paktën, domethënë. Siç e tham, gjëra. Tani sa buk do hamne? Buk do ham, po aq. Aq boll. Po më kanë më kur na hipën zelli për punë. Filloi ti Anisa me që. E filloi unë. Duhet të marrim frymë thellë dhe të ulemi të presim që të na kalojë. E po tani kjo dihet tani kjo. Është vjetër do të thuash. Është vjetër, është sik po tani qëndron, sido që të jetë. Ne ja u rikujtojmë. Kurse këshilla e dytë është që të merremi me budallallikun e parë që na rastis. Për shembull, të shohim përputhen, kujtohemi që duhet ta ham, të hapim Facebook-un, Instagram-in, të hapim një llogari në Twitter nëse nuk kemi, ose në rastin tim personal, unë zakonisht kur kam një punë dhe s'më bëhet, mundësisht bëj një tjetër punë. Vetëm atë punë që duhet ta bëj nuk e bëj. Bravo. A nuk e bëjmë të gjithë? Ti je të gjithë ne. Ashtu? Flet për të gjithë ne. Por gjithsesi, jo vetëm që duhet të shihni këto emisione dating e tjere më the të thash. Jeshe mua parbi, më the parbi. Po, nëse keni mundësi dhe të aplikoni, se në qëfëse të marin, për shumbull, nuk do punosh më. Nuk do bësh i famë shumë. Të pak të më përca ko, nuk do punosh të mbajnë ato ditën për ditë. Të mbajnë ato 50 ca mi. Të mbajnë ajer. Numri 4, hani fara lule djeli. Wow. Unë s'dija zgjë që farat e lule djelit mos e kurojnë, domethënë, janë super. Është mundësish me ato. Është simboli rehatllëkut.
Nuk e di, njerëzit që han fara lule dielli ose kanë shumë terezi, ose do e kanë, duan ta kenë në terezi, më kanë shumë punë, ose ka diçka që shkon fara lule dielli. Po mirë kanë. Ja. Gjithashtu, numri 5 thotë mendo për fundjavën, një mendim pozitiv largon negativitetin e situatave të tilla si dëshira për punë. Po zotë ma, këtë më duket se ka shkruar Ryfja. Si, është shkretur shu si ato reklamat. Qemi? Keni dëshirë për punë. Do keme nduar për fundjavën, nuk do ta keni më. Mirë, mirë. Po, ta një jamba. Numëri, numëri 6 dhe i fundit, më i rëndësishmi do thoja unë. Dhe? Është të jep një dërheqen nga puna, sepse në qëse vazhdonit që shëndronin punë, me shumë mundësi do ju përsëritet kjo situata që do donit të keni një zell të madh të punoni etj. Po, qose ikon fare nga puna, të duash ti të punosh, të kesh punosh, më kupton? Shkreti unë për ty. E po ja dhe mend ja u dham. Tani zoni më shumë. Ne kemi edhe një dy gjëra tjera, po po të shumë të më vën. Jemi rikthyer në rubrikën ku Aleksi as asnjëherë këtu. Duket e ka me kontrat që në këtë rubrik duhet të zhduket. Aleksis nuk e di pse ndodh, nuk e di ç'a ndodh që pikërisht në këtë rubrik, pikërisht në këtë orar. Bie telefoni, unë besoj që ka një lidhje me këtu. Është diçka, po bie telefoni, kështu. Prit një sekond. Kush na bën këtë punë? Alo! Alo! Ua! Alo! Alo! Kush është? Momda? Jo, po ti kush je? Se po bisha ka. Alo, si le një herë për shoqë, tani jemi për shoqka. Jemi si jeni, mirë jeni? Mirë jemi, si jeni juve, mirë jeni juve. Mirë jemi, me, ke kaluar mirë? Po mirë, mirë, ja hëngrëm dhe atë baklavanë, dhe tani jemi këthyre në punë. Kuve? Po kemi një punë se të regojmë. Ue, po në këta orme? E po tani do të hajmë. Po. Kush do të punoj? Kush do punon në zdor? Me nga daleni me çupa, me nga daleni se tashi dhe këta orë të vona nuk rjet i ashtë. Po ti sa bën tani një herë kalgjvon? Që merë në telefon. Unë pash të lënovellën. Bëra gati ushqimi për nesër, se do t'i bëqin më njës, po të pak të një presin e pres, që për ti pres, do mos do t'ashtë. Ja këto gjera do t'i din. Po që telenovel Pepa na tregoqi? Pash i telenovel, me thënë të drejtën, nuk jam baj shumë mënd emrin si e ka kjo. Ta shti di qo, ta tregoj, te ta ty. Është njëra që kishte erën për plasi kokën umbi memorien. Umbi memorien edhe se që martua me njërin, Santiago e ka emrin kërë. Po ta shti, basi u martua me këtë Santiagon, se gjvajti takoj një Sulejman të madhërishëm kjo. Qika mos ke nga truar kanalet? Nga truar telenovelat me njëra tjetërën. Po si ke bërë qik përshesh? Po jo me psi, si ka mërë përshesh? Santiago me Sulejmanin drejt me thënë. Jo, prit me di që mua, vajti këtu, dhe ndërkoj që kjo bënte gilivili me këtë Sulejmanin, del Santiago dha lajmet. Ta shti, me thënë të drejtën më dukë që si telenovele i gjatë edhe e lash. E le, a? Po juve dini në një telenovel të ajrit? Tani unë, një telenovel që kam parë, ose dy, po themi, në jetën time, ka qenë një zhadja. Zhaden, e ke parë zhaden? E kam parë zhaden. E ka në majtë gishtave zhaden. Dhe dyta ka qenë Dulce Maria. Unë kam parë atë njërës dhe fate. Njërë dhe unë e kam pa... Po këtu ishte dhe zhatë jam duke, të kjo ishte. Dhe njërë dhe fatë, ati e pas ke këshu profesion këtë. Po, shiko. Po këshu, halucinacion. Jo, me se kam parë këtë telenovel. Jo, digjoti, qupë, këto telenovelat angleze nuk i duam. Kanë shumë këshu siklete, shumë stresra, shumë të rënda. Po disi preferon telenovelat, shumë nga këto që ka skena erotika, po i do të pastra, jo, e? Jo, unë i dua spanjoll. Spanjollët janë nën moj. Jo, i dua spanjollët se te ta vuan nga tension. Edhe spanjollët bëtë, e di që në fund do martohen, mirë do dalë. Mos e ke për ato turket?
Sa ato nuk kanë kshu ashtu, edhe kur puthin ato anisa puthin ball, nuk puthin kshu. Janë martuar, kshu po puthin ball. Si po më qaf shallin? Si e, mur të kalove. Mirë, faleminderit. Po ti mirë, faleminderit. A u lodhe sot? Jo. Hajde bëjmë një fëmijë. Themi, ua ku është? Ua fëmia është nga këtu te dollapi. U çyçe, po çani telenovela turke në fund vdesin të tërë. Duke drejt falezet, ka lezet çik dram, ka lezet. Dram e gjallë. Po ikme çka lezet atje se vuajm nga tensioni, ja, aty shifta një gjithë mirë. Gjithë peripecit e botës e në fund vdes njëri. E, bravo, dëgjoj tash, se si u mora për këtë. Thuaj Aleksit, që kur të... Nga e ditime? Ne, po tani e dim, tani... Po të ka dal nami ke që fare. E rej se nuk do thoja këtë. Thuaj Aleksit, teta do shkoj një cikte dafina poshtë të pikafen, po ja lë qelsin... Të vendi. Do me thënë se varka në qaf Aleksi Chelsea. Jo, jo, e lëm të vendi. Po jo vetë të jau themë, du me vini në shpi. Du me vini bulagat, në asë mënyrë. Po ta gjeshti, po ka thua kushe disa njerëzve. Po që qika e qikë vërdala të derës qika tani. Mos është e gjohë, se nuk na gjojnë qithë. Mos është po shtrugicës të dera. Ka jo lullja e mulag. Ose të po, se të sahati uj që është aty. E jo. Me nuk po ja zbulojmë të gjitha tani se e vum në siklet tetuan. Hajde kalof shmire në të nëmin. Edhe juve, ju fala mama dhe edhe buri gotët mbar. O po të fala pash. O moj zogë zanga vlora, në male të zuri bora. Udo tona vene vino, akule do borë ngrina. O moj zogë zanga vlora, stë djek vapa, jojo stë ngrin bora. O moj zogë zanga pënda, pakur dole ti nga kënga, kënda. Drite e rezeve të tive, akule do borë i shkrive. O, moj zogë zanga vlora, stë djek vapa, jojo stë ngrin bora. Wow! Wow, ishte fantastike. Të luta e mamë. Kjo është një këngë e Nazif Çelës, që quhet, çfarë tjetër përveç se vashë zanga vlora. është një këngë popullore që... është e bukur në fakt, po... Nuk dalloj mirë në fakt që ishte nga vlora. Ishte kështu si jashtetit. Ishte si jashtetit. Kjo ishte poezia, ja. Dakord, përshëndesim Nazifin edhe vajzat nga vlora. Edhe Çelën. Edhe Çelën. Horoskopi Shqip, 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 horoskopi Shqip. Më kodë rubrikën më interesante dhe më të rëndësishme të javës se kemi lënë për në fund që t'ju përcjellim me të mira, do me thënë. Edhe është horoskopi. Ma ka thënë dhe horoskopi. Kujdes burin, po ta drejt. Hajde. Hajde, fillojmë me dashin. Natyra juaj e vendosur ka bërë që me vendosmëri të paraqiteni çdo ditë për të paguar dritat, por natyra juaj e rëmbyer ka bërë të mos prisni dot në radhë. Dhe me këtë herë u bën 3 muaj rresht që nuk paguani dritat. Bravo, të lumt. Dhe kalem të Demi. Depresioni dhe ankthi do t'ju shkatërrojnë. Ore. Mos e merrni me të qeshur, depresioni dhe ankthi janë pitbullët e komshiu. Të shqekan. Binjakët, pa vendosmëria juaj po ju hap probleme kote fundit. Yjet, ndjenjë se duhet të ndërhyn e t'ju thonë se s'keni pse i vini më rrotull. Vendosteni që vakti më i boshëm të jetë darka. Wow. Faleminderit, u ngop. Gaforia, duke qënë se keni lidhje me hënën, a e pysni qik... Pse s'po ja qonë njëve ato fotot që pëmë brëmë? E vazhdem me shenjën e Luanit. Jeni zemër mirë, të butë dhe fjalë ëmbël. Po si kur të filloni të ishit të tillë edhe kur sjeni për balë pasyres, do të ishte edhe më mirë akoma. Bo, bo. Virgjëresha,
Yje thonë se jeni duke shkëlqyer këtë ka. Aha. Gjithashtu yje thonë se javën tjetër do lvizin çik me shtëpi dhe do duhet pak ndihma juaj. Wow! Interesi. Interesi. Peshorja, ankoheni se askush nuk ju kupton, por nuk kuptoni që askujt si bëhet vonë sa ankoheni pse s'ju kuptojnë. Wow! Oh, bo, bo, na more mend e kokës. Dhe vazhdojmë me shenjën e akrepit. Keni filluar i merrni gjërat më shumë seriozisht se më parë. E kuptojmë që e keni si karakteristik, por e mori e mira telenovela turke është. S'keni pse të nxeheni kështu? Shigjetari, jeni natyrë pavarur dhe mburreni me këtë. Sa keq që ndërkohë që mburreni jeni 40 vjeç dhe jetoni akoma me të shtëpisë. Se po punon mall. Briciapi. Mos leju askënd të të thot çfar duhet të bësh apo jo. Vendimet mund t'i marrësh vetëm ti dhe zërat që dëgjon në kokën e mirë. O zonë. Ani sa kjo është personale ta bash mend. Ujori. Nuk e di. Ujori. Keni inteligjencë mbi normalen. Prap, atë fjalë kryqin e 16 shkurtit 2005 nuk e keni zgjidhur akoma. Por keni inteligjencë mbi normale. Peshqit, këtë javë do harroni çelësat brenda në shtëpi. Oh. Një komshi do ju ofrojë ndihmë të hap me kartë që e mban kastile me vetë. Por si natyrë kokëfort që spranoni ndihmë, do i thoni jo dhe do endeni rrugëve derisa të vinë në shtëpi. Talent. O zot, kjo ishte nga puna, normal. Dhe si gjithmonë në horoskopi jonë është i mbushur me pozitivitet dhe harmoni dhe dashuri. Yjet, unë nuk e di ç'a yje konsultoj. Unë nuk e di se si arri ndonjëherë që të mos qesh me këtë horoskopin. Ju kërkoj të falur sepse ndoshta ai qeshura ime ju bezdis teksa unë. Si ke këto me Nilsa? Çan këto të zemra. Ashtu gaz patch. Dhe me horoskopin, pse për ti tashu? E mbylli me mbylli. Je lumtur, je lumtur. Shikoni, ne për vetë u kënaqem, ndoshta sot më shumë se çdo herë tjetër. Shpresojmë të jeni kënaqur dhe juve, po dhe sikur. Ne kështu themi gjithmonë. Po, sikur tani kënaqeni juve, po. Po jo. Kështu themi ne. Po, kënaqem, po punë madhe se ne si jemi këtu për të kënaqur. Po, tani ne jemi këtu për veten tonë, për të marrë të rrogën, e kupton? Ja, muhabete për të mbledhja këtu. Po. Shumë faleminderit që na ndiqni, kalofshi një fundjavë super. Uper. Uper, uper. Nga unë Anisa. Nga unë Aleksi. Dhe nga unë Ilsa, natën e mirë.